Ali Reshani, mësyu e shtëpinë e lidhjes së Prizrenit për të disatën herë. Por ai të hënën erdhi nga lutoglava e Prizrenit për të ndëruar një figurë të veçantë. 65 vjeçari erdhi këtu për të bërë homazhe pranë arkivolit me eshtra të heroit kombëtar Isa Boletinit që u sol në kuadër të ceremonisë së rivarrimit të tij. Shumë jam i kënaqur, po bëni punë kjo dikënaqje. Shumë pak kohë kanë. Do të duhet vlu po. E sjellja e eshtrave të heroit në Prizren gëzoi pa mas dikë. Kjo ditë e jemi janë ndër më të lumtët në këtë, po vallah zoti që kur mos e harrosmi. Veç ngjyrosjes së këtij vendi me flamuj kombëtar, në disa pjesë të qytetit krahas këtij të fundit valoi edhe ai i Turqisë, shteti i cili në kohën e Isa Boletinit njihej si vend armik i shqiptarëve. Por ky fakt nuk po e shqetëson stërnipin e heroit. Ne nuk kemi diçka kundër asaj, respektojmë edhe minoritetet që jetojnë në Kosovë pavarësisht. Edhe pse domethën armikun po edhe ka erdhur edhe ta respektosh, mendoj në atë kuptimin. E Deçani u mbush vetëm me flamuj kombëtar. Kjo pasi nga Prizreni arkivoli me eshrat e Isa Boletinit u sol në Isniq. Në fshatin nga kam prej ardhin boletinet, po thuhet se nga këtu nisën të bëmat patriotike të Isës. Isa Boletini Isniqin gjithër e kishte krah të fort, në të gjitha luftrat, por edhe në rreziqe. Kur i kanosëshin kullat Isniqit, edhe pse dyherë u ben rash me tokë nga taborët dhe topat e Xhavit Pashës. Inderuar me praninë e eshrave të heroit, tha të jetë edhe i pari i Deçanit. Isniqi e Deçani janë të ndëruar dhe krenar, sepse prap Baçais është me ne si dikur, përjetësisht i gjallë është me snesh generali i Shqipnisë. E njeriu që ruajti eshrat e Isa Boletinit deri para pak ditësh, nuk ju nda atyre as në Isniq. Për të do t'jem pra, ditë e madhe mashtore, edhe tani që përshilëm në vendlinin e tina në Boletin. Për luftra që bëri generali me plesë të bardhë, si që njo Isa Boletini, këtu falen edhe figurat të partive politike. Arkivoli me eshrat e Isës do të qëndroj këtu deri të martën, kur ai do të dërgohet para kuvendit të Kosovës në Prishtinë.